Zgjat rrugën dhe klienti humb avionin, taksisti rrezikon 10 vite burg. Rruga me taksi përfundon në gjykat ku një taksist është vënë akuzë i akuzuar se i ka zgjatur rrugën një turisti. Është kjo çështje që po shqyrtohet në pallatin e drejtësisë në Stamboll, Turqi, ku një turist e akuzon shoferin se e ka zgjatur qëllimisht rrugën për t'i marrë më shumë para. Për të, këtë të martë, prokuroria turke e kërkoi dënimin me 10 vite burg për shkak se nga devijimi i rrugës pasagjeri humbi avionin. Taksisti akuzohet se pa që nevoja e ka çuar klientin në anën tjetër të Bosforit, duke e zgjatur rrugën deri në aeroportin e Sabihagoksen, ku turisti mbriti shumë vonë duke humbur kështu avionin. Pasagjeri, një turist saudit, nuk e kaloi lehtë situatën duke bërë denoncim ndaj tij. Siç raportojnë media turke, prokurori kërkoi një dënim nga 3 deri në 10 vite burg për mashtrim, duke qenë se turisti kishte paguar një faturë shumë të shtrenjtë nga sa duhej. Nga ana e tij, shoferi mohon që ta ketë vonuar qëllimisht klientin duke u justifikuar se thjesht kishte ngatruar rrugë. Tashmë pritet vendimi i gjykatës.